Problemet me sigurimet e punëmarrësve janë prezente në shoqërinë shqiptare, apo luftohen mosdeklarimet e punëdhënësve për çdo të punësuar? A ka strategji qeveria për të luftuar informalitetin në mosdeklarimin e të punësuarve? Në bisedë në studio për të folur për të tilla probleme, ne kemi drejtorin e Inspektoriatit të Punës, zotin Dritan Ylli. Mirëmbrëma zot Ylli, mirëseerdhe. Mirëmbrëma, mirëseerdhe. Gjithnjë mirësitë jemi në studion e Skandv. A ka punonjës të pa deklaruar, zoti Ylli? Cila është situata e të punësuarve sot në vënd? Sigurisht që ka punonjës akoma. Ose duhet ketë, se ne nuk e dim, se po ta dim, sigurisht që do shkojmë, t'i zbulojmë, t'i evidentojmë, t'i vendosim skem, dhe kjo ka qenë qëllimi, faktikisht, i punës që kemi bërë gjatë gjithësaj kohë, pra prej një viti e gjysmë tashmë, për vendosjen e të gjithë punojësve në tregun e punës në Shqipëri, në skemën e pagesës kontributeve të sigurimeve shoqërore. Dhe për hir të vërtetës, viti që shkoi u mbyll me një numër shumë ambicioz, një numër që tregon realisht një rezultat, një pune shumë të mirë që është bërë nga të gjithë strukturat shtetërore, pra me një numër prej 93.000 kontribuesish të rinj, pra punonjës që janë të regjistruar në skemën e pagesës së kontributeve të sigurimeve shoqërore. Një shifër zyrtare dal nga Instituti i Sigurimeve Shoqërore, një shifër që tregon më qartë ose më konkretisht se çdo shifër tjetër apo çdo kakofoni shifrash që nganjëherë edhe dalin qëllimisht në skenë, kjo është shifra realisht zyrtare. Viti 2014 u mbyll me 93.000 kontribues të rinj në skemën e një shifër goxha e lartë, po duket kjo, për fjalë për gjithë Shqipërinë. Një shifër goxha e lartë, një shifër që duhet analizuar në tërsinë e saj, sepse këtë shifër sigurisht ka vende të reja të punës që janë hapur, nga programet e nxitjes punësimit, nga një klimë më mirë e zhvillimit të sipërmarrjes private, por sigurisht janë vende pune të zbardhura. Pra që punonjësit ishin në të zezë deri në dje, që sot janë të vendosur, të siguruar, të vendosur në skemë, në skemën e pagesës kontributeve të sigurimit shoqërore. Dhe unë këtë e mbështes si argument në një fakt shumë të rëndësishëm, që vetë bizneset, për hir të vërtetës, duke parë edhe një vullnet shumë mirë të strukturave të qeverisë shqiptare, në tërsi të shtetit shqiptar, duke parë një vendosmëri për të luftuar deri në fund fenomenin e punësimit ilegal dhe të informalitetit në tregun e punës, pra, ka pasur një vetë ndërgjësim të subjekteve, të sipërmarrjes private. Dhe mund t'ju them për shembull një fakt që është shumë interesant, shumë kuptim plot, që nëse një kompani X dhe unë i kam me emra, faktikisht i kam me statistika dhe janë shumë, në fillim të vitit 2013, duke qenë se ja detyron dhe ligji, ka deklaruar ta zënë 50 punonjës. Në fillim të vitit 2014, kjo kompani deklaron 100 punonjës më shumë. Pra, deklaron 150 punonjës. Edhe në fillim të këtij viti, kemi një rritje, i kam nga statistikat më të fundit që i disponoj, nga po të njëjtat kompani. Nga po e njëjta kompani. Nga po e njëjta kompani. Kemi një rritje theksuar të punonjësve, të numrit punonjësve, që të regon, nuk e përjashtoj mundësin që mund këtë pasur një zhvillim, një gjiro më të madhe të kompanisë që i përgjigjet me punonjës më shumë, po nuk besoj të këtë qenë kaq e lartë, pra këtu kemi të bëjmë pa tjetër, me një vetë ndërgjithsim dhe një fundet shumë pozitiv të edhe të sipërmarrjes private për t'ju përgjigjur, për t'ju përgjigjur në fund-fundit realiteteve të reja, sepse ky vend tashmë po shkon me hapa sigur të drejt integrimit evropian dhe për të qenë edhe një kompani shqiptare, për të qenë në pozitat e denja dhe konkurruese me një kompani që zhvillon aktivitet në tregun e bashkimit evropian, duhet pa tjetër tjetë me standarte. Dhe nuk mund të vijoj me, për shembull, që një kompani me emër, një markë made in Albania, që ne synojmë që të konkuroj nesër në tregjet evropiane, pa tjetër që të ketë punonjës akoma të pasiguruar, të ketë akoma sklever të punës në vitin 2015, apo të ketë kushte të mjerushme pune. Nga vëzhgimi që ju i keni bërë tregut punës prej 2 vitesh, të themi, çfarë keni konstatuar, cilat janë bizneset të cilat priren më tepër të fshehin të punësuarit? Duhet thënë dhe e kam theksuar dhe herë tjera që kompanitë më dha, ato kompani që në
shumicën e rasteve janë edhe kompani që ndajnë përgjithsi, janë me aksione të përbashkëta me kompani edhe të huaja. Qoftë nga vendet e Bashkimit Evropian apo në vendet e tjera të gjithë botës që kanë ardhur kanë investuar në Shqipëri, këto kompani nuk mund bëhet fjalë që të kenë punonjës të pasiguruar. Ato mund të kenë problematika tjera në raport me marrëdhënien e punës, po jo punonjës që nuk ju paguan sigurime shoqërore. Këto i hasim më shumë nga analiza dhe statistika që marrim çdo ditë. Këto i hasim më shumë tek ato biznese që ushtrojnë aktivitetin e tyre në sektorin e vogël dhe të mesëm, pra të sektorit vogël dhe të mesëm, ku janë kryesisht bar, restorante, kompanitë punëshme shërbimi, kompani shërbime, nga më të ndryshma, bizneset vogla, bizneset të mesme që nuk janë konsoliduar akoma, dhe për hir të vërtetës, ne kemi pasur një qasje bashkëpunuese me to, në mënyrë që në momentin kur, edhe kur i kemi gjetur një punonjës në këtë si përmarje të pa regjistruar për deklaruar, kemi sinuar që këj punonjës të futen të skemë, dhe jo të shkojmë për të penalizuar apo për të sankcionuar atë si përmarje, atë biznes të vogël apo të mesëm që në fundit duke njohër edhe vështirësit që në tërsi ka pasur zhvillimi i si përmarës private që edhe në vendet e tjera fëqinje, pra jemi përpjekur që më shumë të jemi të pranishëm me këshilla, me informim, me një bashkëpunim, se sa me sankcionin apo penalitetin. Me penalitetin, pra keni shmangur penalitetin? Nuk është shmangur penalitetin, se në fundit nuk e lejon edhe baza ligjore, pra në fundit do respektohet kuadri ligjor, por synimi ka qenë jo të arrim rezultate për mes penaliteteve, por të arrim rezultate duke qenë më të pranishëm në inspektim, duke qenë më bashkëpunues me ndërmarjet, duke gjetur një gjuhë komunikimi, bashkëpunimi të vazhdueshëm, sepse ne konsiderojmë që është një duhet jetë dhe po synojmë ta promovojmë këtë frymë, që duhet jetë bashkëpunim dhe kontribut i disa palve për të arritur në këtë sfidë që është shumë rëndësishme. Pra, kur them disa palve, kemi flasë këtu natyrisht për përfaqësuesit e institucioneve shtetërore, sepse është detyrë e tyre, parsore. Punëdhënësit, po dhe punëmarrësit. Punëdhënësit, po dhe punëmarrësit. Po. Zoti Juri, ky trekënd duhet jetë funksional, dhe ne po mundohemi ta nxisim që të jetë më shumë funksional. Në fakt, edhe nga shkrimet e gazetave apo blogjeve online, vjet re që kryesisht familjet që kanë biznese të vogla, ose të themi të vetpunësuarit, apo bizneset familjare, si të duam le ta quajmë, janë ato që priren më shumë për të shmangur deklarimin në Institutin e Sigurimeve Shoqërore. Në të tilla raste, si keni vepruar me to? Kur bëhet fjalë për një biznes shumë të vogël, po themi shitës ose zejtar përpunues, të cilët shmangin detyrimin në skemën e sigurimeve. Kjo është një pyetje shumë e vlefshme, edhe për kushtet ku ne kalojmë. Realisht ne jemi përpjekur që të formsojmë një figurë të inspektorit në terren, që të jetë i aftë profesionalisht, të jetë me integritet dhe të jetë i pjekur, të mos jetë një inspektor që do shkojë te subjekti dhe do qëndroj strikt, por të krijojmë një, dhe jemi përpjekur, dhe them që kemi arritur të krijojmë një trup inspektuese të terrenit, ku natyrisht që duhet të jetoj edhe me shqetësimet që ka si përmarja private, që ka biznesi sot. Dhe nëse ju flisni për shembull për një kategori të tillë, më thoni në qoftë se gjejmë një punonjës aty të pa deklaruar, pa regjistruar, një biznes familjar, duhet shkojmë ne direkt te një sanksion, te një gjob, me cilën kjo gjob mund të ta dëmtoj shumë dhe mund të afundosin atë si biznes. Nuk kemi synuar këtë pjesë, kemi synuar pjesën tjetër, duke e këshilluar, duke informuar, duke i thënë që ky punonjës duhet futet në skemë, sepse këto janë ligjet dhe baza kuadri ligjor që funksionon normalisht zhvillimi i një sipërmarrje private. Dhe në shumicën e rasteve, për hir të vërtetës, dhe ju a thash edhe më sipër, sepse kjo shifër që është realisht shifër e jashtëzakonshme në raport me periudhën e mëparshme, është arritur pikërisht fal këtij ndërgjegjësimi, këtij bashkëpunimi që secili prej punonjësve duhet futur në skemë, duke
duke pasur edhe një kosto më të vogël të fitimit, një fitim më të vogël të familjes, ta zëm, për të pasur një mundësi që punojësi, qoftë edhe i rrethit familjar, të jetë nesër i siguruar për të pasur një mundësi pensioni. Mundësi pensioni. Në kohën kur t'i vi mosha për të pleqëruar. Edhe reforma re e pensioneve që është lançuar këtë vit, një reform shumë e rëndësishme, një reform që kishte vite që duhej të bëj dhe u bë tashmë e mundur, ka pikrisht, është e bazuar në masën e kontributit që jep secili, që paguan secili. Prandaj dhe unë këtu duhet të bëj thirrje pa diskutim të gjithë punonjësve që mos të pranojnë të punojnë pa qenë të siguruar, pa qenë në skemën e kontributeve të sigurimit shoqëror. Sepse këto punonjës nuk do kenë një shans nesër për të pasur një pension pleqërie. Duke rikthyer dhe për më tepër, më fal që ndërpres. Po, patjetër. Pra, nuk është çështja se duket diçka e largët ajo e moshës pleqërisë, por një punonjës që nuk është i siguruar, është një punonjës që nuk mund të trajtohet as nga skemat e ndihmës sociale në rast të ndonjë aksidenti të mundshëm. Prandaj është edhe ana humanitare pastaj që vendosja e këtij punonjësi në skemë. Zotë Ylli, duke shkuar edhe njëherë tek sipërmarrësit e huaj kryesisht, ata janë edhe të mëdhenjt, janë ata që gjenerojnë edhe vendet më të mëdha të punës në numër. A keni vendosur, keni aplikuar gjobën tek ta? Ka patur raste të gjobë vënjes te sipërmarrja e huaj? Në rast të mos deklarimit sipas ligjit? Ne nuk i dallojmë. Por ne çdo sipërmarrje që është e rregullt konform kritereve ligjore që i detyrohet shtetit shqiptar, për ne është një biznes bashkëpunues, një biznes që ne gjithnjë synojmë të vendosim ura të mira bashkëpunimi dhe komunikimi. Pra nuk ka dallim, është një sipërmarrje e huaj apo është një sipërmarrje e vendit. Për hir të vërtetës, në disa sektorë të rëndësishëm të ekonomisë shqiptare, sot janë kompanitë huaja që i shfrytëzojnë sipas ligjeve që ka shteti shqiptar. Po të marrim shembull rastin më të fundit të kompanisë Bankers. Kompania Bankers, ato të mineralogjisë që operojnë kryesisht në Verilindje. Po, kjo kompani për hir të vërtetës ka një përmirësim të standardeve në raport me kushtet e punës për punonjësit. Por ne këto sektori kemi në monitorim vazhdueshëm sepse kanë një risk më të madh në raport me sëmundjet profesionale për shembull, se ato puset që shpërthyen, ato për shembull bën lajm sepse dolën sipërfaqe, por punëtorët aty janë çdo ditë në kontakt me këto me puset, me nxjerrjen e naftës, me lëndët kimike që dëmtojnë indirekt shëndetin e natyrës, që dëmtojnë dhe janë rrisje në raport me sëmundjet profesionale të punonjësve, dhe prandaj ne i kemi në monitorim të vazhdueshëm, qoftë Bankers, qoftë Armon, apo edhe kompani tjera, qoftë në fushën minerare, domethënë që janë, apo të Fasonit. Po, edhe Fasoni dhe kemi pasur, patjetër kemi pasur në VMC kontrolle, inspektime të vazhdueshme, duke qenë më të pranishëm aty për të arritur një përmirësim më të mirë të kushteve të punës, të sigurisë punës punojësve. E vërteta është që në këto sektor ka edhe një fitim më të madh. Ka edhe një fitim më të madh dhe kompanit kanë mundësi më tepër për të investuar për të krijuar mjedise më të shëndetshme për punonjësit. Prandaj dhe ne kemi kërkuar edhe nga kompanitë që të tregojnë fundit me humane. Për të krijuar një mjedis më të sigurt. Po, jam interesuar të di vetë punëmarrësit në rastin kur gjen një vend pune pranë një kompanie dhe nga ana tjetër shohin që nuk janë të siguruar dhe kompania nuk shfaq interes për të siguruar i fshehë këto vende pune, duke shkaktuar nga ana tjetër dhe evazionin fiskal ndaj shtetit apo informalitetin. A janë ata të prirur apo mjaftueshëm të informuar për të kërkuar të drejtë dhe për ta denoncuar punëdhënësin e tyre? Si rezulton gjendja e informimit të punëmarrësve? Pyetja është shumë e drejtë. Falenderoj për pyetjen. Prej kaq kohë ne kemi synuar të realisht të ngrejmë atë nivel apo atë dukja, atë autoritet të institucionit, të inspektoratit punës, në mënyrë që të njihet më shumë për punonjësit, në mënyrë që ankimimet që vijnë nga punonjësit, pra në radhë parë të njihet, që punonjësit ta dinë se kush është mbrojtësi i të drejtave të tyre të ligjshme. Dhe këtu kemi bërë një reform jo të vogël, në pastaj vijon hapi tjetër
është që të rritet autoriteti i institucionit, duke trajtuar në mënyrë shumë rigoroze dhe me seriozitet çdo ankimim që vjen nga punonjësit, apo edhe nga punëdhënësit, ka pasur raste kur ka pasur ankimime apo denoncime të ndryshme, pra duke i trajtuar me seriozitet dhe me një kohë shumë të shpejtë zgjidhjen e tyre, konform kuadrit ligjor, gjithmonë konform legjislacionit punës, dhe unë mund t'ju them për shembull që kemi një rritje disa fish të ankimimeve që vijnë nga punonjësit, në raport me periudhat e mëparshme, ankimime të cilat tregojnë që ky institucion tashmë është bërë më i njohur, ka më tepër kredibilitet, pra besueshmëri tek punonjësit, dhe natyrisht që kjo do vijojnë, sepse ne vijojmë t'i ftojmë që të denoncojnë apo të shprehin çdo ankimim, duke i garantuar që secila prej tyre do merret shumë seriozisht. Dhe jam shumë i kënaqur që pjesa më e madhe e tyre e ankimimeve që kemi trajtuar ne shkon në favor të zgjidhjes së problematikës në favor të punonjësve. Pjesa më e madhe që tregon që nuk janë prej atyre ankimimeve fiktive. Jo, kanë qenë ankimime që që qëndrojnë reale. Aksioni juaj është i shtrirë në territorin e Tiranës apo përgjithsisht gjithkund Shqipërisë? Inspektorati i punës është institucion kombëtar, ka degët e tij në të 12 qarqet e vendit. Që do të them, ju gjatë këtij viti keni plane veprimi në terren në të gjithë Shqipërinë? Inspektorati i punës vepron mbi bazën e një planifikimi mujor për çdo degë. Pra është një planifikim që bëhet në secilin prej degëve të veçanta. Dhe këto inspektimet janë pastaj bazuar në këtë plan. Janë inspektime që bëhen çdo ditë, inspektime rutinë, por ne jemi përpjekur që të bëjmë një alternim edhe me inspektime me tematikë që i kemi quajtur, që janë inspektime që shkojnë më shumë tek problematika më e madhe. Dhe ne jemi treguar shumë të kujdesshëm në politikë bërje, drejtoria qendrore, që drejton edhe orienton inspektimet, në mënyrë që inspektimet të orientohat aty ku risku është më i madh, qoftë edhe për sa i përket informalitetit, apo aty ku është sektoret apo kompanitë që kanë më shumë problematik në raport me punëmarrësit, që nuk janë të regjistruar, apo edhe me informalitetin gri, ku punonjësve ju deklarohet një pagë dhe ju paguhet një kontribut që është fiktiv, pra nuk ka lidhje me pagën reale, pra një kontribut jo real, fiktiv, dhe për më tepër kemi orientuar inspektimet, sidomos për sa i përket kushteve të sigurisë së shëndetit. Dhe për shembull sot ne vetëm para 10 ditësh zhvilluam një aktivitet shumë të mirë me përfaqësues nga kompanitë më të mëdha në tregun e punës në Shqipëri, me persona të përgjegjës për kushtet e sigurisë së shëndetit, sepse dëshirojmë që të informohen më shumë për masat që duhet marr, kanë më shumë nevojë për ndërgjegjësim, për informim, edhe për sa i përket punëdhënësve, por edhe për sa i përket punonjësve, për të qenë më të ndërgjegjshëm për masat që duhet marr, për veshjet e punës, për masat mbrojtëse individuale, për të ruajtur shëndetin dhe jetën e tyre. Zotë Ylli, në përgjithësi sa zbatohet kodi i punës? Kjo është sfide jona. Unë nuk mund ta them sa zbatohet, sepse për të dalë në një përgjigje korrekte dhe të sakt, duhet të ketë edhe studime të tjera. Duhet të ketë studime edhe për nivelin e formalitetit. Më së fundi, për shembull, Banka Evropiane për Rindërtim dhe Zhvillim, Berzhi, po, edhe ju e keni përcjell nga kronikat që keni dhënë, deklaroi një shifër, më duket, të nivelit të informalitetit prej 36%. Po. Dhe më shumë ky informalitet ishte i pranishëm në sektorin e ndërtimit. Ne këtë e kemi pas të dhënë. Dhe prandaj edhe sektori i ndërtimit jemi përqendruar më shumë. Ky nivel informaliteti që vjen nga një studim i Berzhit duhet marrë në konsiderat, ka qenë shumë i lartë, duket që ka një rënje, po prapësht i lartë, edhe në raport me vendet e rajonit, vion të jetë i lartë, pra është një sfidë që vion, por ne realisht kemi një punë të mirë dhe një rritje. Për shembull, viti që shkoi u mbyll me një rritje të lirisë së punës, me një rritje të lirisë së marrëdhënies së punës, të punonjësve, një studim që doli nga një studim i Bankës Botërore,
ku natyrisht që punojësit, vitin që shkoj, u mbyll që janë më të lirë, janë më të sigurt në marrëdhënien e tyre. Pra janë më të mbrojtur në marrëdhënien e tyre të punës. Dhe ne këtë po synojmë. Është një sfidë që vjen. Dhe kjo është një shumë suksese. Është një sfidë e përbashkët e disa aktorëve dhe faktorëve të. Zotë Ylli, ju falenderoj për pjesëmarrjen tuaj në intervistën e mbrëmjes Radio Televizionit Skan. Shpresoj të kemi sërish në studio. Faleminderit për ftesën. Të nderuar teleshikues, sikurse edhe ndoqët ne folëm për tregun e punës, për sigurimet nga punëdhënësit tek punëmarrësi, ishim në bisedë në studio me drejtorin e Inspektoratit të Punës, zotin Dritan Ylli. Faleminderoj juve që na ndoqët. Bashnat e mirë, ishemi sërish nesër.